mes edhe pse në fakt një madhështi si ajo e tia nuk shuhet kur. Shiko, këto janë si fatkeqësitë e këtyre anijeve gjigande në oqean, që kur ato mbyten pra që s'janë, rreth vete krijojnë një grop të madhe, një boshllëk që pasohet nga mungesa të mëdha, dhe ne do ta ndjejmë mungesën e Ismailit dhe shoqëria shqiptare, letërsia shqiptare, do ta ndjejmë në një mënyrë të jashtëzakonshme. Por ka një, se Zoti me një dorë të hedh, me një dorë të pret, ka një mundësi që librat e tij, vepra e tij të frymëzojë dhe të jetë garanci ushqim për brezat të ardhshëm dhe talente që janë në projekt. Vetvetiu shoqëria do t'i nxjerrë dhe ata do të mbështeten dhe vepra e tij do të luajë një rol shumë të madh. Do të thonë, është një fat që të kesh përveç bibliotekës koptare shqiptare, të librit shqiptar që nga katër bëhet e famshme deri më sot, të kesh një korpus aq të madh, aq gjigant vepre sa e Kadares. Dhe ai, si të thuash, sikur i ka marrë masat që për këto brezat që vinë të lënë veprën e tij. Në vazhdim të gjithë reagimeve që kanë pasuar ditën e sotme, të gjitha mesazheve kushtuar Ismail Kadares, po përmend këtu edhe atë të ish kryeministrit të vendit, të zotit Berisha, në një status të tij ku ka kujtuar sot Kadaren, shprehet: "Ka qenë një mbështetës i hershëm i lëvizjes studentore, avokati i lirive të drejtave të njeriut dhe hapjes Shqipërisë." Zoti Balliu, ju e keni njohur Kadaren para rrëzimit të sistemit komunist. Si i kujtoni bisedat me të në atë kohë? Ndalemi pak këtu. Bisedat në atë kohë me atë ishin oksigjen. Se? Sepse ai ishte shpresë dritare, dritë që të mos thyeshe, që të kishe shpresë që këtu do të ndryshonte diçka një ditë. Për pos kësaj, atëherë kishte një bukuri të paparë, ajo fshehtësia për të trajtuar ato temat dhe besimi dhe besnikëria e njëri tjetrit në shoqëri për mos i nxjerrë dhe rrezikuar. Nga kjo pikpamje ai edhe të ndriçonte se ki parasysh që unë isha i ri, ose në brezi im, që kishte edhe të tjerë që rrinin me Ismailin, pa dyshim. Edhe ai ka pasur gjithnjë një dorë miq të mrekullueshëm e të sigurt. Dhe ai të jepte një, si të thuash, një kurajo për të ngritur nesër. Që shiko se me këto ide, me këto mendime, po të bëhet dhe kjo, po të ndodhe kjo, po të mbrojmë këtë pikpamje, do të përparojmë. Dhe ajo që thot kryeministri Berisha, i cili ka pasur raportet e tij me Ismailin, është shumë e saktë. Ismaili është njeriu që dha goditje serioze diktaturës me ikjen e vet. Arratisja ishte, mendo, për arratisje, edhe pasi Ramizalia hoqi nenin e arratisjes e bëri shkelje të palishme të kufirit, Ramizalia urdhëroi vrasje. Dhe janë vrarë njerës dërsek, dje me vajza, gazeta ime i ka botuar ato raportet edhe sjelljen e komiteteve të partisë të rajoneve kufitare me kufomat e këtyre. Pra, arratisja që bërë Ismaili ishte goditje në balë të sistemit dhe theu një tabu të jashtë zakonshme dhe tronditi nga rënë, u do të thosha se ajo i paralajmëroj fundin e tipit Çaushesk, diktaturës. Ja paralajmëroj ky me atë që iku, që shiko. Kur ikën ky, ju dikush bilatere mbaj mend që në zërin Amerikës, më duket Recep Qosi ja tha, kur mora vesh që ka hik Ismail Kadareja prej atdev, kam nalë frymën. Po flas për raportet apo për opinionin tim për Recepin apo nuk ka rëndësi, po flas për këtë moment, kam nalë frymën. Ishte e vërtet, kemi nalë frymën dhe pastaj padyshim që ai është mbështetës i paparë dhe kenjet e libri nga dhjetori në dhjetor ati i studentëve dhe a ishtë mbështetës dhe mund të them që është dër ata që e ngau pendën
e mbrothësisë kombëtare në drejtim perëndimit. Është qartë. Por megjithatë zoti Balliu, sa herë që bëhet fjalë, duhet përmend këtu çmimin Nobel, sa herë që bëhet fjalë për kandidaturat e Nobelit, gjithmonë shqiptarët kanë qenë me zemrën pesh nëse do të vinte dhe do të mbrinte ky çmim tek Ismail Kadare apo jo, dhe në fakt nuk mbriti kur. Ajsa edhe në vitet e fundit duket se edhe pritshmëritë e tij ishin më të pakta. Megjithatë, kjo gjë nuk është se e demoralizoi, edhe pse ishte absolutisht e merituar. Dy gjëra duhet thënë sipas mendimit tim, dikush tjetër ka mendimet e vetë. Por e para Ismaili te kaloi çmimin Nobel, i cili për hir të vërtetës u shndrua dhe ka shenjat e përzierjes të interesave, jo vetëm si peshe e metaforës letrare, por mori edhe nuancat të tjera duke parë se kujt ja kanë dhënë ato. Po ti krahasosh ata si shkriptar me Ismailin, ata së dalin mua për para, jo Ismailit, jo. Kanë ato në një kështu. Kështu që nga pikpamja e vlerës nominale të Nobel aftësi, kjo e ka te i kaluar. Mos harro, deri dje, a ishte shkrimtari më i madh që ka gjallë bota. 35 vjetë, shkrimtari më i madh që ka Franca. Sepse Franca është nëna e kulturës europiane dhe nëna e kulturës botërore. Bashkë me një shoqëri dhe vend tjetër. Por në Francë kur nuk doli që nga koha e botimit generalit një shkrimtar edhe më i madh se ai. Edhe shkrimtarët e tjerë që u ngritën si shkrimtar të modernitetit nuk e prekën dot kurorën e lavdisë të Ismailit. E para, e dyta, çmimi Nobel nuk ishte për mosdhënie për Kadaren. Ajo ishte një atentat kundër Shqipërisë. Dhe aty kanë interferuar linja të mirëfillta antishqiptare. Që kanë vepruar kundër. Që kanë vepruar kundër kësaj. Dhe kjo s'ka të bëj me atë. Nobeli edhe të bëhet nga e para, nuk e mbrin dot Kadaren. Se nuk mundet shkrimtar të shkruaj ato që ka shkruar ai pallatin e ëndrave, kronikën në gur, edhe me gjitha të tjera. Një vlerësim shumë i madh ishte edhe pak kohë më parë, kur mbriti zoti Macron në Shqipëri, në Tiranën zyrtare, u nderua Ismail Kadare dhe kjo bëri të ndihet krenar çdo shqiptar, një eveniment që ai e përjetoi shumë emocionalisht, madje jo vetëm ai, por edhe zonja e tij, zonja Elena Kadare. Nuk i fshehu emocionet. Sigurisht ai është presidenti i Francës dhe ai e bëri për të nderuar kryesisht Francën. Se Ismaili e ka tejkaluar, nuk i ka lidhje vetëm me, dhe Ismaili është shkrimtar i përbotshëm. Në këtë përbotshmëri Macroni vuri dorën dhe ne ndjejmë kënaqësi, lumturi, gjitha të mira. Por duhet ta kemi të qartë që me Ismailin është, si të thuash, është nga ato shenjtërit e kombeve të popujve, të shoqërive, që edhe ta prekësh me dorë, edhe ta lexosh një vepër, i merr ti të mirat, nuk i merr ai zotëria. Pama edhe përgjegjësia është e madhe, edhe në këtë bisedë që po realizojmë ne bashkë në studio, është shumë përgjegjësi të flasësh për Ismail Kadare. Po, padyshim, por unë kam një garanci absolute në ato që them, në ato që di, që nuk mbarojnë duke një shtuar këtu që jeni edhe mik. Dhe kam vite të tëra që mbaj të njëjtin qëndrim në situatat që kur ishin të komplikuara më thellë para 90-s dhe pas 90-s. Unë di të them këtë gjë. Ishte një shok që të gëzonte kur vinte në familje, ishte një shok të mërësisht besnik, edhe a i kishte një peshë në ditët që ata e sulmonin dhe ishte i rrezikuar nga burokracia diktatoriale e sigurimit. I përjetonte? A i përjetonte me një qëndres apostolike, të jashtë zakonshme. Kujtoj një herë në 82-shin, e ishte një situatë që më rriton një emision në vede, më tha mua, mos hajde fari deri te pallati, se ishte plot me këpurdhat që e ruanin. Unë isha shumë i ri dhe nuk isha të drejtën, nuk isha i njeri me i ndërgjeksuar si që jam sot. Dhe nuk e kuptoni që nëse i do të kuptoni. Kuptoja se qarë rezikë, se unë isha i ri fare, sa isha e mëruar në kinostudio, skenarist, edhe rria me librin e ati, me vjershën, metaforën. Për te pjetë e dyshit bëtje. Po, edhe, po, kështë e vrarë vetën, me mështë, 82-shit, sa kështë e hyrë, 82-shit, edhe kjo thamë ashtë, që të thumë e i thashur? Edhe thashur, që të thotë kjo? Dhe kuru këtheva,
fillova të zgjohem. Dhe të thelloheshit se do gjore çfarë është kjo? Kupton? Dhe pastaj ndodhen shumë gjëra të tjera për të cilat unë të ardhmen, pasi të mbaroj këtë libër që kam, pasi do t'i hedh ato patjetër që të dokumentoj. A keni në plan që të Po sot më lindi një kështu që duhet të lë disa gjëra serioze që të mos ngatërrohen me thashë theme dhe me kështu, po disa gjëra që unë i di me arkiv, i di me jetesë, me ato ashtu siç i di Bujari, që është një njeri i cili sot gjithashtu duhet në shëlluar sepse edhe ai ka dhimbje në vetë dhe është botusi i tij. Për një shkrimtar botusi është një gjë e çmuar, prandaj edhe ai meriton shumë për qëndrimin fisnik, serios, intelektual që ka mbajtur me shkrimtarin më të madh të botës. Jo, le të çat thonë nëpër ato televizionet e nëpër që bëjnë marifete reklama se kështu. Nuk e shkruan dot njerëj librin që ka shkruar ai. Kurrë në botë nuk e shkruan. Po, është shkrimtar i madh ai Marquez. I madh është, po është miku i Fidel Castro, si vrau gjysmën e popullit vet. Gjysmën e popullit nuk mund të shkojë një shkrimtar tek ky që vret edhe sot me atë varfëri që ka Kuba. Kupton? Kurse Kadareja donte që ta nxirrte shoqërinë shqiptare dhe shqiptarin nga myku otoman, nga krimi komunist drejt perëndimit dhe dritës së demokracisë. Zoti Balliu, ne disa gjëra i tham sot, edhe pse jam e bindur që ndoshta ne